sa është zhvilluar sektori ndërtimit të shtëpive të parafabrikuara. Sa kompanija në Kosovë që ndërtojnë shtëpi të tilla dhe sa pritet që të fillojnë prodhimin. Sa është rritur eksporti këtyre shtëpive nga Kosova. Edhe për sa vite në disa fabrika është i garantuar eksporti prodhimit. Cilat janë sfidat kryesore të këtij sektori sipas klasterit prefab? A mund të bëhen shtëpitë parafabrikuara, prodhime me të cilat mund të identifikohet Kosova në tregjet ndërkombëtare? Çfarë programi edukativ ka filluar për studentët në industrinë e drurit që të përgatiten për tregun e punës në këtë sektor? Për të gjitha këto, ndiqni emisionin Economics të martën nga ora 20:20 në RTK1.